Do të ta jap unë dashu përgjigjen. E Tomës dhe e Prekës është. Megjithëse se keni kuptuar përgjigjen, përgjigjen u dha shqiptarët për disa herë me 800.000 vota. Po patjetër. U dha shqiptarët përgjigjen duke u votuar 200.000 vota më pak. Ishte përgjigje pak e blerë. Po, të lutem mos më ndërprer. U dha shqiptarët përgjigjen duke votuar PD zyrtare 100.000 vota dhe 200.000 minus dhe duke treguar që jeni minorancë te demokratët ju. Dhe këto lexojeni, sepse në çdo studio keni 10 vjet lejuar koalicionin. Unë po flas si analizë drejtuese që donte të kishte. Lela, të lutem, mos të ndërpreva dhe nuk do të ndërpres asnjëherë. Zotë Hyseni, gjitha këto ndikojnë apo jo? Tani po bëjmë bisedë. Unë dua që ju të kuptoni që në politik është përgjegjësia një element shumë i rëndësishëm. Ju jeni të papërgjegjshëm i dashur. Zotë Hyseni, keq që do të përdor këtë. Jemi aq të papërgjegjshëm sa të falimentojmë shtat bashkinë. Totalisht të papërgjegjshëm politikisht, sepse ju nuk kuptoni që nga humbja në humbje të kemi ju nuk merrni as përgjegjësi. Tani me precedent kriminal. Ingrid apo si përsëri do t'i analizojmë edhe ato. Po flasim për këto. Ingrid, unë Ingrid më lejo mua tani që të jap këngëshrimin tim. Shtat bashkinë falimentuar. E para për sa i përket bashkive, është folur për ato bashki që keni qeverisur ju historikisht, dhe kur u morën sepse ju nuk u futën në betejë, dhe ndoshta s'do ishin marrë atëre, u gjetën të falimentuar. Dhe po t'jap një shembull konkret, bashkinë e Delvinës, u gjetën në borxhe deri në gryp. Sot është pa borxhe. I gjetët falimentuar dhe i latë falimentuar. Se nuk jemi në kafe, të lutem. Pra e gjetëm të falimentuar të bashki, totalisht, me borxhe deri në gryp. Sot është pa borxhe. Edhe po ta kishte fituar subjekti juaj, do ta gjendet paktën pa borxhe. Nuk është e vërtetë që Kavaja është e falimentuar. Nuk është e vërtetë që kryeministri i dashur ka thënë nuk do t'u japim para. Ju e ngatroni qëllimisht. Nuk e buxheti ka shtetit. Sipas më dëgjoj pra, po më dëgjoj se ju. Po më dëgjoj pra, jo më ta ka shpjeguar dhe ai, po ju nuk doni të dëgjoni njërën anë, ju doni vetëm njërën anë. Buxheti i shtetit në mes. E ka thënë se ju jeni në mes. Po ja më shpjegoj. Buxheti i shtetit dahet me formulë. Nuk diskutohet kjo pjesë që i takon me formulë çdo bashkie. Një formulë, po të lutem kryeministit, më të pret fjalën. Kryeministit i një formulë e cila bazohet në territor. Në popullsi. Në nevoja, dakord, në kërkesa, në projekte lokale. Ama, ajo që tha kryeministri është, unë nuk bashkëpunoj dhe nuk u jap para shtesë, sepse nuk kam me kë bashkëpunoj. Me njerëz cilët projektin nuk e kërkojnë për komunitetin. E kërkojnë projektin për të mbushur i dashur, për të mbushur është fjale madhe, po për të marë pjesë në ato mitigje tues që si keni mbushur kur. Pra, ti nuk mund të buxhetohesh ekstra për të marë militant në administrat dhe për të mbushur autobuzet për mitingjet e betejës e nongratave. Dhe me Lubonjën bie dakord, si rallë herë bim dakord ne, po që analiza kryesore bëhet për dy nongratat që drejtonin koalicionin tuaj. Si bie dakord, çfarë bie dakord? Që janë dy nongrata, jo një. Bie dakord me ty. Po thoshte për që bëra unë lapsusin. Janë në kuptimin politik së pari, që është më e rëndësishme. Mund të thash se s'kam rëndësi fare, më intereson nongrata fare. Janë në kuptimin juridik. Po vetëm hipokrizia juaj që këtej bëni fushat. Po, për nongratë, si japim lek nongratë, te i fitoni me nongratë. Jo, mos ka nongratë, fara, s'ka nongratë. Ta si ja hoqë dhe nongratë. Mos keqë përdoni, Partia Socialiste ka hyre vetë në zgjedhje. Të vetë një koalicion që kemi bërë ne, ka që në Finiq, ku ne kemi mbështetur kandidatin e Megës, një figurë që në fakt është më shumë socialist se i Megës, pavarësisht pjesmarës ti në strukturën drejtuese për shkak të njojë lokale të fisit të ti dhe ka dalë me sukses. Në pjesën tjetër, Partia Socialiste ka dalë vetme. Nuk ka qenë as bashkë fitojmë një koalicion që demokratët nuk e përtypëm, nuk e përtypën, as nuk ka qenë në një formë tjetër. Në ju e dini që bashkitë falimentuar ata, tha gjithashtu, fonde publike, tendera, do t'ja përgjigje, fonde për pensionet, aty do dalë, aty do dalë. Raporti i Odirit, vendimet e KQZ-s, vendimet e Kasit, gjitha këto si pas lejlët s'përgatitën të rezultat. Dakor, pra aty po dalë. Nuk kanë lidhje fare. Nuk kanë lidhje procedurat ligjore normale. Këta i kanë ditur çdo kërkesë që kanë bërë në KAS, çdo kërkesë që kanë bërë në KQZ, e kanë ditur që është kërkesë e paligjshme, e kanë ditur rezultatin. Dhe nuk ndikonte fare në rezultat. Në qoftë se këta kërkojnë gjëra të paligjshme
dhe pastaj kur verdikti është sikur se ligji tregon koalicioni atëre këtu që ka manipulim me vullnet të lirë nëse këta është i palishëm nëse këta mendojnë që të ketë X-in apo projektet dhe punët kjo është e palishme Lela nëse ju mendoni që projektet dhe punët që bëhen si në vitin elektoral ashtu dhe 3 vite të tjera përpara ndikojnë në zgjedhje dhe quhet manipulim. Hajde, pra, ju po thoni që opozita kryesore, që edhe rezultoi opozita kryesore, faktin që s'ka patur komisionerë është një gjë normale, për shembull. Opozita i ka patur aty komisionerët, sepse aty kanë qenë demokrat në çdo qendër votimi. Po flas për bashkëfitoren. Partia Demokratike bashkë. Opozita komisionerët ja jep ligji, nuk ja jep as ky panel. Nuk ja jep as dëshire Lelës dhe Ida. Sipas ligjit, komisionerët i përkisin Partisë Demokratike dhe ishin të Partisë Demokratike. Figurat tuaja, partia që figurat tuaja kanë pranuar që mos luçani për komisionerët, se kanë qenë njerëzit për opozitë. Se ju i fyni, ju i keni fyer komisionerët tuaj vetëm në 10 bashkë. Se kanë mbrojtur votën sikurse edhe të majtët kanë mbrojtur votën e tyre. Nëse do qajmë duke fyer demokratët në komisione, do dilin më keq se ky është debati. Sepse më kujtohet para disa vitesh juve that na vodhën komisionerët tan. Që ishte e turshme fare se si mund të vjeti komisionerët tuaj. Na u shitën. Pastaj nuk u pranonin njerëzit vinin në komisione. Filluat i karikoni. Nëse sot do të etiketoni përsëri që nuk kishim komisioner kur kishit njerëz shumë të shkëlqyer, ata që kanë komunitetet, siç janë në fshatra apo në qytete. Njerëz të thjeshtë të zakonshëm, demokrata apo socialistë, ata janë profesorë. Pranoni Lela që diferenca bëhet ide. Ju jeni profesorë politikë i zonës poshtë, pra i Bregut, Vlorës etj etj. Të lutem, më të mbaroj. Ju e dini besoj se si nisi se u mbyll fushata. Nisi me tritolin ndaj Benard Ndrecës dhe u mbyll me arrestimin e Fredi Belerit. Ja, do të them. Profesues. Ju ngritët çështjen e Blerit. Opozitës që ju nuk e doni. Institucionet lizbatuese ka vetëm denoncime dhe hetime sot, vetëm për raste blerjesh nga koalicioni juaj. Tentativ blerje të blerje. Katër raste të paktën janë zyrtarisht procedimet, po kanë përfunduar në qytet. Keni rastin në Kruj. Keni rastin. Do ta pohoj, i ka vjedhur opozita zgjedhjet, të bën lumtur. Keni rast, jo po juni kaq të pashpresë sa ju vetëm e tentoni. Nuk mund. Dela po ju a keni bërë denoncime? Keni bërë denoncime? Më thoni një rast ku keni? Ta them, ku keni një rast? Do ta keni i ka vjedhur opozita. Keni një rast, po s'keni ju keni vetëm pranoni, po ta them un. Po ta them un që i ka vjedhur opozita zgjedhjet. Ju i thoni po kësaj? Un po të them që ju në radhën tuaj të qeshin. Keni njerëz individ dhe element të cilët vetëm i bazën e pagesës zgjedhjet është. E kanë bazuar. Ju keni një parti politike me histori vjedhje vote, historike dhe blerje vote. Mi më lëre historinë, i ka vjedhur vjedhjen e ka këto zgjedhje. Vjedhjen e ka Berisha, po apo jo? Kurse blerjen e ka Meta. Po apo jo? Ju jeni një simbioz mes një hajduti votash dhe një blerë si votash. Dhe keni kurajë ju të ta etiketoni të tjerë. Sali Berisha ka bërë zgjedhjet e fundit të lira në këtë vend. Sali Berisha është në raporte si hajdut zgjedhjes. Sali Berisha është në raporte 96 fundit të lira në këtë vend. Është në shpallu i rrotullohet. Ai tut zgjedhjes. Na thoshim për Manajt Orti, është etiketuar publikisht sot si blerës që sot bëjnë si paragon. Ai sa mund të blihet. Tani kjo është simbioza e koalicionit. Sot bëjnë dhe mendoni shqiptarët janë më të vogël. Lart e poshtë. Shqiptarët janë më se zgjuar. Na thoshim për Manajt Orti. Shqiptarët e dinë që nuk është dosje lule e Partisë Socialiste. Por mirë dokumentuar tjetër kanë një hajdut. Dhe tani gjojmë njëre që toni zjedhe ti pas ka vjetë opozita. Një non grata dhe një, bravo, dhe një kuazi non grata, atër shqiptarët do zjedhin pa tjetër, okay. Atë forës që të pakën u jebë dërsi, u jebë, u ka dhe prova, u ka dhe në shëmbuj pune, projekte të shkëlqyra, transformim urban, kjo është ujë të pishëm, punësim, të gjitha këto rritje mirëqenies, cilin ujë të pishëm që e premtuat, e mbani mend kur e premtuat, të gjitha dhe pastaj është transformuar. E mori vetëm në studio, dile dhe shikoj. E bët ujin e papishëm, ujin e shumicën e bashkive që 24 orë ujë të në shumicën e dërmuar në kryeqytet. Ke në fshatra që merri me akoma me shtama dhe me gjyma dhe që mund nuk gatuan dot me të. Në shpilela. Është fakt ju apo ju rini në studio? Ju rini në zyra. Në restorante dhe bare. Është fake news. Që situata e furnizimit me ujë është transformuar totalisht është vërtet. Okej, tani se fushata ka mbaruar, çfarë do të vota? Që do të vota lërë ujin për ujin ka shumë për të. Do vazhdojmë analizën. E lëm të gjë. PS-ja nuk ka pasur asnjë aleancë,
dhe partitë e tjera kanë dalë vetë. E lëm Aleancën më pas do të tjera nuk janë nga Hiçi, jeni se u përmend më fal. U përmend një parti. Nuk është një parti që ka dalë nga Hiçi. Partia Socialdemokrate kronologjikisht ka pasur 3%, 5%, 2.5%, po pra është i parti, ka një spektri politik, do ta themi prap historinë asaj partie. Është i parti e cila me sinisin tonë nga Hiçi. Aty kanë dalë nga Hiçi dhe ju si komentoni. Dalin me tisilia asaj partie. Është i parti që të ka marrë 3 këshilltar në Delvin. Të ka marrë në Delvin 3 këshilltar, apo dhe atje tani ka vjedhur vota. Atëherë, një minutë. E pa mundur. Një minut, atëherë, dakord, palët nuk do bjen dakord në njëherë për denoncimet që i bën njëri tjetrit, po shohim një arbitër, që ose do pranojmë, dhe e kemi pranuar që kemi arbitër. Përfundimet para praket o diri, që farë thonë, zgjedhjet vendore në Shqipëri ishin të mirë organizuara konkuruese dhe me pjesëmarrje të partive politike kryesore, por procesi u karakterizua nga polarizimi vazhdueshëm mes partive kryesore politike si dhe nga ndarjet e thella në mes të opozitës. Rastet e keq përdorimit burimeve shtetërore në nivel qendror e vendor, pretendimet për presione me punojësit e sektorit publik dhe votuesit, si dhe pretendimet për blerje votash, ishin shqetësuese. Autoritetet shfrytëzuan burimet shtetërore për të bërë fushat, aq sa shpesh nuk ishte ndonjë dallim të qartë mes veprimtarëve shtetërore dhe atyre të fushatës. Në disa raste, mbështetja e ardhshme e qeverisë për komunat ishte e kushtëzuar me rezultatin zgjedhor. Pyeseni? Shkoj, së pari, është një raport para prak, i cili përmbledh edhe vëzhgime të tyre, po edhe shqetësime apo raportime të cilat në periudhën mes raportit para prak dhe raportit përfundimtar çekohen, verifikohen, dhe pasi e zaurohet ky proces, dilet me raport përfundimtar në cilin unë besoj se disa nga ato nuk do të qëndrojnë. Dhe për këtë... Tani, klasin për para prak, për përfundimtarën kur dalë? E para... Ka shqetësime, thot, sa i takon keq përdorim burimeve shtetërore, pretendime për presione me punojësit e sektorit publik dhe votuesit, pretendime për blerje votash. Absolutisht, dhe thot janë shqetësime, sepse ka pas raportime nga elementa të opozitës që kanë thënë që në përmendat të Ramës që zoti Hyseni nuk e pranoi. Në fund është ajo e Ramës që nuk ju jap fond. Në disa raste mbështetja e ardhshme e qeverisë për komunat ishte e kushtëzuar me zonat zero. Kjo fjalë duket sikur përkon me skandalin. Por sepse ata paraqesin shqetësimin që opozita ka ngritur tek ata. Raporti tyre bazohet në takimet që ata bën me përfaqësues të partive të ndryshme opozitare, ashtu siç bën me majorancës, mbajtën shënime dhe në raport para prak thon ka shqetësime. A qëndrojnë shqetësimet, më lejoni të shpjegoj kënd vështrimin tim ose në frymën time është realiteti. Spari nuk ka fare pjesëmarrje të administratës. Administrata jashtë orari zyrtar nuk dalohet me ligj që të shprehi bindjen e vet politike. Edhe pse jo, dhe të marri pjesë në fushat elektorale. Por jashto kategoritë caktuar që janë në punësit e lartë administratës publike, të cilëve u ndalohet kategorikisht marrë pjesë. Ju mendoni që profesorët ose bëhet nuk e din këtë, se këtu thotë rastet jo, e keq përdorimit të burimeve shtetërore. Ja, ata thonë ka shqetësime, ka shqetësime. Në nivel qendror dhe vendor. Ashtu siç perfekte nuk ka. Prandaj është dhe KQZ-ja, e cila e kontrollon këtë proces. Çdo veprimtari shtetëror deklarohet në KQZ dhe merr leje nëse kjo veprimtari është në kuadrin shtetëror zyrtar dhe duhet bër apo është elektorale dhe ka pasur me qindra raste kur i është kthyer blerje votash kanë qenë shqetësuese. Po pra, do dalin dhe aty. U është kthyer përgjigje nga KQZ-ja bashkive që kjo veprimtari nuk duhet bëhet dhe ata se kanë bër. Kurse kjo veprimtari tjetër po është një veprimtari normal dhe bëhet. Ne kemi rregulluar kodin zgjedhor, kemi përmirësuar filtrat, nuk është ideale asgjë, se s'është në asnjë vend ideal, mund të ketë edhe probleme të vogla të sa natyre, sepse dhe administrata janë po socialistë dhe demokratë që emocionalisht involvohen, por nuk është qetësuese dhe po ta krahasosh me raportet e mbarshme, kemi një përmirësim të dukshëm. E di ku kemi arritur në nivele shumë të mira ku vëzhguesit merren a ka mundësi për të votuar personi me aftësi të kufizuara. A ka përfaqësim të grave? Tani,
janë 4 raste të opozitës, ka tentuar të blej votën. Po edhe me drejtë duhet t'jenë raport. A kemi një rast tjetër, le ta gjej. Po patjetër. Duhet gjej denoncën e opozitës, kam kafshë manipulimin e tyre. Me emra ka raste. Tani. Ne e para ditën e zgjedhjeve dhe ditë më përpara gjatë gjithë muajit zgjedhor, jemi rezervuar për t'i bërë publike, i kemi çuar në SPAK, i kemi çuar në institucione gjithandaj, por jemi rezervuar shumë për t'ju dhënë zë, pa, për t'u bërë fortafolsi altoparlanti i denoncimeve që na vinë nga gjitha drejtimet, edhe nga punonjësit e administratës, po doni ta dini. Pse? Sepse nuk donim të dekurajonim dhe po ju them një gjë që është tani s'ka vlerë, se nuk ka vlerën e faktit, sepse ne nuk dolëm dhe të bërtistim u vodh, u bë, etjere, etjere. Sepse nuk donim të dekurajonim njerëzit, pra t'ju thonim, sepse do ndilnim frikë. Pra e kishim këtë frikë, se do edhe... Por, ne kemi hapur një website që quhet transparenca.al, ku ka me qindra mira denoncime për... Nuk e ka patur qeveria një të tillë? Transparenca.com. Okay. Dhe, ndërkohë që ne flasim, pra që të dielën, dhe ndërkohë që ne flasim, dhe ndoshta nesër do e kemi një draft para prak, ne po punojmë me një databazë të zgjeruar, apo unë pëlqej ta quaj libri zi zgjedhjeve, dhe do ta kemi së shpejti në shqip dhe në anglisht, në format të shtypur dhe elektronik. Aty do të jenë gjitha dhe mbesoni që ka mrekulli të skeqes aty. Nuk janë fantazi, po ka me mira raste shkeljesh. I kemi me video, i kemi me foto, i kemi me dokumente. Dhe do të visë shpejti dhe do t'i shkoj ose Beodirit, do shkoj në Bruxelles, do shkoj në Washington dhe gjithandaj për të mos stënë. Pse nuk i kemi këto sot, për shumë, dhe diskutonim bitë sot? Po, është një volum pune, 2, 3, Eni, 4. Është një volum pune, që, sepse duam këtë form kemi zgjedhur për ta bërë, duam të kemi një unitet të gjitha denoncimeve dhe të paraqitura në një libër të madh. E kuptova. Dhe do të, sigurisht okay. Do të japim medias të parë, se ne nëpërmjet medias shfaqemi në publik, por aty ku ne synojmë më së shumti janë institucionet ndërkombëtare që ta marrin vesh që ne po themi nuk po bërtasim ujku se jemi në ëndër, po se kemi parë ujkun, gjurmët e merat. Lubonja, duhet i kishim në tavolinë disa nga denoncimet kryesore? Cilat për përgatit opozita, a është e vonuar, a është kjo metoda më e mirë që ka zgjedhur si sot Lela që e kemi zgjedhur kështu? Po unë, mendimi im ka qenë dhe mbetet që ka pas një, tashi, Lela thotë është strategji. Unë kam qytë skizofreni, jo në kuptimin e çmendurisë psiqike, në kuptimin e ndarjes në dysh të opozitës, midis, në kuptimin e dy opcioneve, dy vizioneve. Midis njërit që thoshte se këtu duhet revolucion, se nuk bëhet dot ky, nuk, domthon, zgjedhjet nuk i ka kapur gjitha Edi Rama dhe rastet për mua kur trajtohen zgjedhjet dhe provat duhet fillojnë qysh më herët. Domthon, qysh shkeljet e kësaj ligjeve lidhur me tenderimet, këto pensionet, këto janë gjitha shkelje këto të kodit zgjedhor. Do thoja dhe ajo puna e gjukatës që je pritën dherë në fund, ja dhanë vullën në fund fare atyre të vullës, ndërko që ishte e qartë, dhe mund s'ka shqiptar që e di dhe këto rezultate e provuan, se ai debati se kush kishte shumicën, majorancën në PD, që u hapë, ishte i qartë, dhe mund këto janë gjukata që marrin vendime me urdhër, e tjera e tjera. Dhe mund duhet kishte një loj... katalogimi të gjithë këtyre gjërave që e bëjnë të pamundur zgjedhjet e lira në Shqipëri, me radhë, para zgjedhjeve. Pastaj këto tjera mund tjetë kështu si thot Lela. Po ku qëndronë tani problemi? Problemi është ky që më një anë ti thua që këtu syën zgjedhje, sepse këto janë të manipuluara këtu, bëhet duhet revolucion, se ndryshe janë të kapur policia këte e gjithë me ratë, se për i përsërisim një qindë herë si javlen. Nga nga tjetër, hynë edhe thonë, do fitojmë, fitoria është ashtu, për të mos dëshpëruar dhe dekurajuar votus të tyre, thonë këta. Unë këtë qasje, e kam parë gjithmonë me dyshime, e kam shprehur që është dyshim, bile më kujtohet Churchilli, krahasimi shumë i madh, në fakt, po e them. Kur mori Churchilli, kryeministrin gjatë luftës së dytë botërore, mbajtë një fjalim që ka ngel i famshëm,
ku i tha atyre, nuk i tha atyre, fitore, do fitore, në bëjmë, fitore është, tha unë nuk jo premtoj gjithë tjetër vetë se gjak, djerës, mund, të mere, diçka e tjilë, për themi fjalët e mia, kupton ti? I tha, dhe aty, hajde të ashi se kjo është realiteti. Na duhet një mobilizim ma. Kjo s'ka ndodhë, problemet e tjera politike se çfarë duhet bërë, por unë me, nuk po hy, sepse ndoshta është temë tjetër, kam qenë për tezën e bashkimit, jo për tezën e, për këto ndarje të kështu, bashkimit, për demokracinë, bile, për të vendosur një zgjedhje të lira, pastaj të hyjmë në zgjedhje, kur të vendosim zgjedhjet e lira, kur depolitizojmë policinë që të shkojë të infiltruarit. Po këtu është skandal, më këtu është gjendje e tmerrshme, çfarë thoni ju? Jo?